Mirë, do të flasim për zhvillimet në Kosovë, kam në lidhje të drejtë për drejtë Drizan Shalin, ekspert sigurie. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda, për ju dhe për shikuesit e Euronews-it. Takim dhe bisedime strategjike me Shtetet e Bashkuara, Bashkimit Evropian për ecurinë e dialogut. Çfarë po paralajmëron Miroslav Lajça? Çfarë do të thotë bisedime strategjike mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian? Tani jemi në një situatë interesante ku edhe presioni që dhe është bërë dhe faciliteti që dhe është ofruar nga ona e faktoreve relevant Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë treguar rezultatin e duhur për të bindur palët që të arrinë një maraveshje përfundimtare dhe kjo çështje mos të prolongohet tutje. Pra, ky takim do të jetë më shumë në aspektin e asaj se si do të pozicionohet Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me dialogun e transim, do të bëhet një analizë thotë se si ishte procesi deri më tani, sepse duhet kuptuar se procesi ka kaluar nëpër tri faza të ndryshme këtij procesi, pra ishte faza e fillimit të 2011-2012, ku pastaj patëm disa ndryshime, patëm disa marrëveshje të cilat asesi në asnjë formë nuk ishin të zbatueshme nga ana e të dyja palëve, qoftë në raport me Asociacionin Komunal me Shumicë në Kosovë, qoftë me çështjet e tjera që është dashur të përmbyllen nga ana e shtetit të Serbisë, pra do të përmbledhet të gjithë informacionet, gjithë materia që dhe ishte trajtuar për gjatë kësaj dekade dhe mbi këtë bazë do të pozicionohet ajo që është prononcuar në aspektin edhe zyrtar përpos karotës do të jetë edhe shkopin. Pra tani me ky takim do të jetë një takim ku si pas gjitha zgjasave shkopi do të jetë në drejtim të Kosovës, po një kosishtë në drejtim të Serbisë, si çështja të përmbyllën dhe në mojnë të tërë do të ministrëtajtë, sepse spektri strategik do të nënkupton që 2024 të atutje nuk do të jetë në më në fokus çështja e Ballkanit Perëndimor në kontekstin që është tani, pra çdo gjë do duhej të përmbyllet në 2023 dhe mbi këtë bazë do të përdoren gjitha mundësitë diplomatike dhe demokratike për të bindur dhe shtyrë palët që të vazhdojnë në këtë drejtim për të përmbushur marrëveshjen përfundimtare, sepse tani po vrehet një pozicionim, një betonizim të qëndrimeve dhe rikthimit të status quo-ja, që tani më pas taj do të prodhoj çështje të pazgjedhura në kontekstin e sigurisë në pjesën veriore dhe ketë pek ofrik Bashkimi Evropian, ketë pek ofrik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se mund të na rikthehet çështja 2021-2022.